Mirëmbrëma miq të televizionit Shenja, mirë se vini në emisionin Sport Mania për të folur për korjet sportive. Kemi hyrë në një periudhë verore, futbolli javën e shkuar me ndeshjet e ekipit përfaqësues u mbyllën ato 4 ndeshje në 10 ditë në kuadër të Ligës së Kombëve. Ekipet kanë shkuar në pushim. Natyrisht të martën më njëherë mësuam edhe ekipet rivale të skuadrave tona në eliminatorët e kupave të Europës. Do të flasim pak për to. Gjithsesi sot kemi zgjedhur natyrisht për të shfrytzuar këtë boshllëkun e aktiviteteve, kemi zgjedhur si temë për të folur edhe për sportin e voleybollit, për fshinjërinë e trive, këtë sport tek shqiptarët posaçërisht në pjesën perëndimore dhe mysafirët janë zgjedhur pikërisht të kësaj natyre me prezencën e tyre në ndërën sonde. Gadaf Bexheti, profesor i edukatës fizike, gjithsisht drejtor i klubit të voleybollit të Rinia nga Negotina e Gostivarit, aty mes Komune e Vrapçishtit Gostivarit. Mirëmbrëma, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. E bukur për të parë një aktivitet që po promovon vlerat e voleybollit pikërisht tek fidanët, tek ata më të vegjëlit. Sporti i voleybollit është një sport i cili ke fshatrat tonë, dhe me thonë, përgjithsi nuk ka qeni promovuar, po ka disa vite, afer 6 vite që kik lup a formuar, dhe me thonë, me iniciativ të disa personave që janë sportdashës, edhe e kishim të vështirë, dhe me thonë, hapat e para për të idhonë në volejbol, po përshkak se ishtë jemi në fshat, edhe një promovuish një klub për vajzat, dhe me thonë, ishte vështirë, po nga dalë, ja arritëm qëllimin që klubi jonë tashmë 6 vite është pjesë e ligave të reja, dhe me thënë garojmë me gjenerata të reja, pionere dhe pionere të reja. Në digjinit, jo, vetëm për vajzat, ne jemi vetëm për vajzat. Nuk kemi me meshkuj. Jo, nuk kemi, dhe me thënë vetëm për vajzat. Po kuj qonë ato djemë që duhen volejbol? Djemë janë të fokusohëm krejt në futbol, dhe me thënë në përshatra është i promovuar vetëm futbolit dhe nuk ka gjo tjetër, dhe me thënë. Mendoj se krejt vetëm në futbol dhe arejnë. Për fatë të mirë, dhe me thënë, të sportdashëve të cilët me profesorin Naim Abazi, të cilën e përshëndes nga kjo studio, që o ishte edhe si themelos, dhe me thënë, si treneri i parë, edhe meritat dhe kretat o rezultatet e mira, dhe me thënë, shkojnë për atë, që ne tash jemi garojnë në për ligën e fëmijëve, dhe me thënë, me klube si Vardari, Janta Volej, Bamikor, Utoja, e këshumë rrath, Shkëndija, e këshumë rrath. Flasim, më gjërsojmë, zirojmë në temë pak më vonë, në dërysh që kemi edhe misafir tjetër, në ndëronë në pikrisht nga klubi volejbolit të Universitetit e Tovës, është pikrisht presidenti këtë skuadre, Elmedin Ameti. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Jo, faleminderit ty që më në fund të erdhe. Më është dashur kohë të të bindë. Mbase më desh ndihma e profesor Gadafit që të të sillë në studio. Ne garojmë edhe në kategoritë të mdheve, të triturve, dhe për atë arsye jemi më të angazhuar. Tamam, po mirë, u qelluan gjërat. Gjithsesi, ajo që dua të them pikrisht për shikuesit se të dy janë duke punuar në një farë mënyrë edhe në arsim, pa marrë parasysh pozicioni, dhe të dy janë dashamirë të mëdhej të futbollit. Është pak e çuditshme të jemi me ju dy në studio, do flasim për voleybollin, por nuk e lejmë pa folur pak për futboll këtu në këtë pjesë të parë. Elmedin, sot president, të kaluarën edhe udhëheqës i grupit tifozëve Ballistët, tifozi flak të Shkëndijës, futbolin nuk del nga zemra shkollaj. Jo. Ajo gjithmonë do të mbetet në zemër, veçanërisht Shkëndija si klub, Ballistët si tifoz. Ata janë e kaluara ime, mirë po edhe... E kaluara tashme dhe ardhme. E ardhme, po. Qartë. Si e ke parë këtë sezon të fundit Shkëndijës, realisht nuk është se bëri aq sa u prit. Ka qaluar pak Shkëndija, por pak apo pak më shumë? Pak më shumë. Mirë po, do shta kishtë keq menaxhim, mirë po besojmë që do rikthehet atje ku e ka vendin. Shpresojmë të ardhmen me një stadium të ri, për arsye se edhe Ballistët kanë filluar me moton Ekolog thuaj po për stadiumin. Ekolog thuaj po për herë të dytë, njërë parë në 2013 për të marrë Shkëndijën, tash për stadiumin. Në 2013 kur isha unë udhëheqës, atëherë Ekolog thuaj po për Shkëndijën, tash jemi rikthyer, të ndihmojmë gjeneratës së re, edhe shpresojmë se do ja arrim edhe këtë qëllim. Ndjen Elmedini një satisfaksion që ishte prirës i Ballistëve pikrisht në vitin 2013, që është një nga pikat më historike të historisë Shkëndijës, sepse aty ndryshoi në fakt historia e Shkëndijës, sepse
nga një klub kombëtar, nga një klub që synonte të ngritet, u bën në një farë mënyrë një gigant që dominoi dhe synon vazhdon akoma të dominoi. Po, megjithëse këtë vit titulli shkoi te Shkupi me plot merit realisht. Po mund ta themi ashtu, edhe pse se thon tifozët. Po tash i puna tifozëve. Po ne si gjeneratë jona që ishim pjesë e ballizve, atëherë di pika kulminante i kemi arritur. Për herë parë bëhet Shkëndija shampion në futboll edhe në volejboll dhe arritëm të sjellim kompaninë Ekolog, bëhet sponsori General i Shkëndijës. Gadaf, futbolli realisht, duke parë që tashmë je futur edhe në volejboll që do flasim në minutat në vazhdim, megjithatë futbolli mbetet ajo veprimtaria kryesore që jo vetëm te ne, nuk është se ne kemi shpikur, në gjithë botën është një makineri, një gjë rreth të cilës shumë biznes ka. Nuk është vetëm dy porta dhe një top dhe nga 11 lojtarë. Ashtu është. Unë duke marrë parasysh se jam shumë i keq, domethënë me futbollin. Arsia pse jam keq në volejboll ishte vetëm mos shurja e klubit, domethënë të volejbollit. Domethënë se nuk vishin dorë kryesisht kërkush, domethënë se përgjithësi, është përgjithësi domethënë të udhëheqish, të jesh udhëheqësi, përfaqësuesi i klubit të volejbollit, e kombo vetëm me qëllim që mos humbin ato vajza, mos shkojë mundi koti njerëzve të cilët e themelojnë atë klub të volejbollit, edhe unë e pash të arsyeshme domethënë të kiçëm. Se gjithësish unë jam i fokusum dhe më thënë në futbol, për ndreshi për momentin jam të punu ke klubi i futbolit Rinia Negotin me gjiratat e reja, ku si vjetë dhe më thënë me gjiratat 2007-2008, bashkë me kolegun të imë Venhar Veleja, të cilin e përshëndes nga këtu, u shpallëm kampion dhe më thënë në Liga Perëndim e fëmijëve. Për të arritë të po unë dhe më thënë ke futboli, jonë kretë fmitë, jonë futbol, dhe me thonë. Duhet të zhvillohet volejboli, duhet të zhvillohet sporte tjera, luftarake, basketboli, po për fat të keqë, dhe me thonë, kretë prindët vetëm futbol, dhe me thonë. Se ndodhë kjo? Kjo ndodhë për shkak të mos angazhimit të njerëzve kompetentë, dhe me thonë. Keni faj, normal, nuk ik si punëtor sportiv, gjithësisht si gazetar, nuk ik faj tim për të prositur prindët që të orientojnë fmitë e tyre edhe në sporte tjera, mbase ku ta dim në ku mund të kenë talent, por keni faj ju, po them ju profesorët edukatës fizike, sepse ke përshypën që ju në gjatë atyre orëve duhet të identifikoni se kush për cilin sport ka afinitete, ka shkathësi. Në gjatë orës bisedojmë edhe pashkarisht bashkë me kolegun Ilmedin për rrugë edhe me thonë bisedojshim në atë aspekt se pse nuk vazhdojnë. Unë shohë një veti negative për momentin nga shkollat onës tonë dhe me thonë Komunës Vrapshishit Gostivarit, nuk vazhdojnë dhe me thonë në Fakultetin Edukatës Fizike. E shohë si mangësi, ne kemi munges kuadra gje. Dhe me thonë jemi 3 ose 4 profesorët e Edukatës Fizike që është një numër shumë i ullët. Ne gjatë orëve punojmë shumë edhe shofim që ka, do me thonë, ka talent. Në përshatra ka shumë talent, do me thonë, jo veç volejboll, po ka talent edhe në sportet luftarake. Gjithësish në Dobridoll ka një sport klubi mundjes, do me thonë, klubi mundjes Besa, të cilin herë pas herë, do me thonë, klubi aktivizohet, po interesimi është shumë i pak të, do me thonë. Pse ndodhë kjo, unë shofë se nuk kemi edhe kuadra të njaftoshme për proceset, shumull, basketbol, volejbol, edhe... Po mirë, te ju nuk ka. Po është një problem global. Unë shoh problem... Ndonë që këtu edhe Ministria Arsimit, edhe Shteti, edhe gjithë bashkë të bëhemi, që të... Ku ta di unë, ka në... Ishujt Faroe, në Mosgabofsha, klubi handbollit, Aeri, pat një ndeshje, edhe më treguan, tamam profesori Basri Latifi, që kishte një sistem të... sponsorizimit, të stimulimit të atyre që do nëzirin sportist që do në parekin suksese kulmore. Një farë mënyre, ne këtu e quajmë vetën, po t'i bje shorti një klubit tonë, me një klub atje, opa, ne dollojmë me këta amatorët. Por në fakt, në fund, kur shikosh si funksionon, dalim ne amatorët. Ashtu është. Ne nuk kemi kurfar ndimese, dhe me thonë, nga askush, dhe me thonë, falë dritorisë shkollës fillore, në Enë Frashit, dhe me thonë, dritorit që pas nuk kursen kur gjohë, dhe me thonë, për shfrytëzimin e palestrës sportive me mjetet që posedojmë, dhe me thonë, si klub, posedojmë mjetet kretë, dhe me thonë, nuk mungon kur gjohën ke klubi i volejbolit, po mjetet tjera që janë shumë të rëndësishme, dhe me thonë, ne hasim shumë problematika gjatë transportit, dhe me thonë, që do të thosh deri Strumicë, deri në Shtip, deri në Manastir. Dhe kush duhet t'imbulloje? Dhe kush duhet t'imbulloje?
tash fëmi, do bëjmë pagesën mujore, tash duhet edhe rrugën edhe atë edhe atë edhe ajo është një arsye për të cilën edhe fëmi ndalin nga dalë heqin dorë, domethënë. Shumica tash vrejnë, numri rritet, në fillim rritet numri, pastaj vetvetë ato të cilët e shohën që nuk mund, domethënë, shkallë shkallë të përparojnë para të rriqen. Ka shumica që vin për shëndet, domethënë, ka prindër të cilët i bëjnë edhe fëmijët për shëndet. Është për të përshëndetur ato prind, vetëm e vetëm që të mirën me sport. Duke marë parasisht se ne si katumt, është në vërtet është e shumë, që fshat është rëndë për me të punu. Filim ishki klub ka themelu vetëm me vajza nga Negotina. Klubit që tash ato vajza jonë garojnë, do me thënë ke Lievge, fëmive, ka qenë krisisht në krit nga Negotina. Po tash mos e marë si sukses si im, do me thënë me angazhimin tim, unë e ku marit që nga fshati Pirok, do me thënë i Komunës Bogovinës, deri në Vrapqisht, kemi afër 50 vajza fillestare të cilët, që është, do me thonë, është për të përshëndetur ato që bëjnë angazhim, edhe pse vetëm Negotina ka klub, është gustivari si qiteti madhë, do me thonë, tash ka di vite që mundohet të themeloj një klub, ka fillohu, kemi bërë disha ndesi minësore, ato kajnë problematika shumë të mdhaja ndaj nesh. Gjëra esenciale nuk kajnë palestër, pikës pari. E dita, ankesa atyre është që ato paguajnë palestër për ta shfrytëzuar. Një argjim shtes. Një argjim shtes. Edhe ato i shëtisin nga sala në salë për t'imbaj. Nuk kanë elemente bazë, dhe me thënë topa, munges topash. Kënër nuk i kemi ato falë disa sponsorve fillimish, po dal nga dalë ato edhe ato u distancun, po ta shpesoj, dhe me thënë, me iniciativ që kam marë me njërzit adekuat, të thonë ne që jemi e duam sportin, që ta dimojmë këtë klub, edhe pse mos, do me thonë, tash edhe këtë vit ka ngellë disa vajza, do me thonë që du të kalinë në ekipën e parë, pse mos të avancohen të Universitetit e Tovës, ke Shkëndija, e me ratë klubet në vazhdim. Shiko që bëra mirë që ju sova të dyve bashkë në emision. Si jo, për transfere, atë edhe diskutuam gjatë rrugës, do me thonë. Mirë. Qëndrojme edhe pak tek futbolin, para se të fillojmë në volejbol. Elmedin, ke qenë drejtues i grupit tifozëve Ballizëve dhe më përmende pak më herët mbase çaloi Shkëndija dikun. Mos them tani jetën, po një periudhë bukur gjatë kam kaluar edhe unë aty brenda. Tashi, më duhet mendimi yt për në aspekt të asaj që nëse sot ne nga kjo studio po kritikojmë një gjë që nuk është o vllasi duhet. Ke parasysh nuk është mirë. Kur do mësohemi ta marrim si tamam? Për shembull, po e bëra unë një raport tash për stadiumin, për gjendjen e stadiumit. Një incizim amator nga tribuna përballë. Ti e kupton që bëhemi gazi botës. Dhe po e bëra unë sonte tem bisede, ti e din se atje te ne si duhet të etiketohem unë. Po e bëra një analizë tash unë. Po e thash me gojën time që tre vitet e fundit Shkëndija dy herë ka dalë treta, që me atë buxhet, me atë është skandaloze, do merrem unë, ja, ky tash nuk është aty, po hak merret, po... E kuptojmë ne që një njeri qoftë Gaddafi tjetë në inspekcionin sanitar dhe duhet vitë mbyllë stadiumin e Tetovës dhe do e shajmë, a në fakt e kuptojmë që ai boj bënë ndërë vëndit sepse në qoftë se e mbyllë dikush atë stadium, ai do hapet vetëm kur do tjetë i rinuvuar dhe do të fitojmë kretë. Ma je pak tentot dalesh nga i petë ku jytë si president, si njeri i Universitetet Shtetëror të Tovës, ma je pak si tifos, do mësojmë i ta kuptojmë që e vërteta është më e mira dhe nuk duhet të na dhëmbë. Po, përgjithësi, shqiptarët, kur vinë ka fundi, atëherë marin hapa më konkret. Edhe gjatë 2013 në Shkëndija ishë gati të shuhet, edhe atëherë më ndërmorëm hapa, ne? Edhe tash jemi dojë vetuarë, se stadioni është duke urënuat, për atë arsye kemi marrë hapa për stadionin. Edhe shpresoj që do gjenë një zgjidhje, Shkëndija, komuna dhe qeveria. Ajo është një temë, po kjo që ta tha shumë, personalisht për shumë ty, ja fusum një kritik që bëni ju një lëshim. Pse nuk meret, e, tamam, duhet përmisohemi këtu, po meret që bënë më kipatoni, si ta gjemë të heqë këtë lajmi. Po ndodhë kjo realisht. Atë kam zënë ngusht tash me këtë pyetje. Jo, më ke zënë ngusht me këtë pyetje, se ne gjithë vullem të shohim një Shkëndijë evropiane, një stadium evropian, dalim me fmi, shohim një ndeshje natën, gati 5 vite reflektorat janë mëntuar, asë njëherë nuk janë ndezur, po, shti që farë të themi dhe unë. Për shembull, pse të më dhëmbë mua nëse ti thua dal me një kritik,
Edhe ja fut në rrjetet sociale ti, Elmedin. Fatoni nuk e bëri një studio ku do marrë 6 mysafir. I ka 2-3. Qa ke gënyi? Qa je kundër mua ti këtu? Cila pik duhet më pengoj dhe është fakt që neve në pengoj? Apo është kemi problem për balën e vërtetë? Vetë kritike? Deri sa në kryesi klubit nuk ka një sportist problem që do ke ndryshime. Me vërtet, Tetova ka shumë sportist edhe në Evropë që kanë korur suksese, edhe në vendin to, ato duhet tjenë në dhecin e klubit dhe mendoj që do eci nga e mbara. Okej, okay. Nesër bëhet një javë pra të martën, sa gati 6 ditë më parë, u hodh shorti për eliminatorët e kupave të Europës, Shkëndija kundërshtar mori Araratin e Armenisë. Si e shenë me dinjet shorti, i favorshëm apo? Mendoj se është shorti favorshëm, mirë po të kthehemi një vit prapa, mendoj se është shorti rënd, për arsye se nuk e ka atë lojë Shkëndija që e ka pasur. Mirë po besoj se do e kalon. Okej. Okay. Një short nga daf në ndjek futbolin ti, një short shumë i mirë për Shkupin realisht, sepse nga gjithë mundshmit Lincoln, nga Gibraltari, dim që janë gjysmë amator, e she duke ditur që si kampion Shkupi në një gjirë të kalon në Champions League, ta mam kalon në Liga Europa, po të humba aty kalon direkt mrin në playoff të Conference League. E shef një mundësit madhe që Shkupi të tjetë gogja mirë në Kupat e Europës. Shifë unë fillimisht uroj për suksesin, për kampion të me thonë të shtetit tonë të Republikës Maqedonisë. Une veç hapat e para i kom pas të me thonë nga Shkupi, kur ishtë atëherë Sloga Jugu Magnat, jom një fans të me thonë i këti klubi, pa vërsisht që jom edhe fans i Shkëndisë në ofrona jo në andej. Unë Shkupi në shoqë që është të përparu, të me thonë ka lojtë mirë, të me thonë punohet profesional, sjellin lojtarë shumë cilësor, edhe thjesht duan që të arrijnë sukses. Edhe shpresoj që Shkupi do kaloj edhe turin e ditë, dhe me thonë me këtë ekip që ka, me disa përforcime, dhe me thonë me ditre përforcime, mendoj që Shkupi do kaloj edhe turin e ditë edhe... Kjo do të thotë që ti është Shkupi në grupe? Besoj që Shkupi do arrijë ka, vërtet ka ekip cilësor, dhe me thonë ka ekip cilësor, ka një futbol të mirë, ka njerëz profesional që punin atje dhe shpresoj pse mos arrijë, dhe me thonë i klub shqiptar. Sipas teje kush, tamam, pse mos? Realisht ju urojmë secilës skuadër të kap një sukses të tillë, edhe skuadrën nga Shqipëria dhe nga Kosova. Ku është diferenca sipas teje Shkupi Shkëndija? Megjithëse po flasim gjithkohon për një gar Shkupi Shkëndija, ndërkohë që kujtojmë Shkëndija u ndalet treta. Oh. Në fakt nuk ishte as në vendin e dytë dhe kjo është alarmante për gjithë ata që duhet ta kuptojnë të vërtetën, për ata që s'duan le të marrin sikur po kritikojmë. Ku është shefti, cili u bë dallimi Shkupi Shkëndija këtë sezon? Shif, dallimi ishte se Shkëndija, dhe me thonë, kishë një rënje në të gjitha aspektet, dhe me thonë, nga brendësia, se ne nuk dim brendësit, për sa shofin, dhe me thonë, nga transferet, dhe me thonë, transferet dështime, kishë shumë transfere. Unë nuk është arsishme kishë Shkëndija që afrojnë shumë lojtarë nga jashtë, dhe me thonë, të e pas talentet tonë të cilët i largojnë nga Tetova, e afrojnë, dhe me thonë, njerës ku të cilët duhet të paguan shtesë, e banesa, e me radhë, edhe jo adekuat, dhe me thonë, besuj që ato mbrendësit, kryesis, duhet të shofin që jesë drejtori sportiv, i cili merë lojtarë, dhe me thonë, duhet më cilësor të qese, duhet të fokusohen ke lojtarët e akademisë, të cilët shumë pak, dhe me thonë, ne që punojmë me gjenerata të reja, shofëm që kemi talent, po kur arrinë, dhe me thonë, të bëj hapin të arrinë ke ekipa e parë, vetëm një kalon, dhe me thonë, nga 5 që mund të avansohen në ekipën e parë, ato nuk i avansohen, dhe me thonë, ato shkojnë krejt huqë, dhe me thonë, lojtarët dëshprohen edhe huazohen ekipa tjera, dështim në për ekipa tjera, shofim se ka shumë problematika, do me thonë, të financat, të rogat, të mpërgjësi, edhe kjo Shkëndija pat do qalime, pat do ndryshime shumë të mdha, edhe para qka kështë suksesi Shkupit, mendoj se Shkupi u konsolidu si ekip shumë, do me thonë, në të gjitha aspektet, stafi teknik, do me thonë, është edhe kolegu im, Enesia Heli, është për të përshëndetur, atë i është trener kondicional, edhe di se qëfar punë e bëjnë ke klubi, edhe para qka Shkupi me disa lojtarë shumë të mirë, do me thonë, arriti të jesë para Shkëndijës. Shpresojmë, ne imi mësu gjithmonë të shohëm Shkëndija Vardari, po tash për fat të mirë shohëm Shkupi Shkëndija, edhe kjo është më mirë të jesë një garë, po tash Shkëndija shpresoj që do rikthehet shumë shpejt
kemi shpresë se do rikthehet shumë shpejt edhe do kaloj edhe turet, domethënë Europa League ku është Tugaro. Bashkë me profesorin Venhar Vilea vazhdoni punën të futboll te klubi Rinia. Në fakt interesim ka fëmi, fitoni, dilni në atë kategoritë tuaja me tretë edhe kampion. Më pas, sa shini, rritën fëmi, cilat klube vinë, kërkojnë bashkëpunim këta klubet, duhet dalë sërish të kjo problematika e rekrutimit të talentve. Ka klube për shumë qoftë Renova, Shkëndija, Gostivari që i ndjekin fëmi, kushtë dhe ka një retarë që ka ushtruar të Rinia dhe ka mbritur në ekipar? Kështu, ne më të freskët e kemi rastin tash, do me thënë, gjenata 2007-2008 të cilit nimi shpal kampion, kemi shumë talenta. Gjo e fundi që është, ne di lojtarë, para ka një vit e gjizë, do me thënë, i kemi Kishkëndija, do me thënë, vitit të lindur 2007, të cilët janë shumë të mirë, do me thënë, si talente dhe shpresojmë që ato do arrejnë. Shkolle futbolit Rinia kanë zjerë talent, kanë zjerë për deri në atë fazë, do me thënë, ku i kemi huazohu Kishkëndija, gjithësish Kishkëndija dhe ke Gustivari, për shofëm që Gustivari nuk është shumë i fokusun, do me thënë, në akademi, jemi përkushtu kretë Kishkëndija. A ka keq përdorime? Ka, do me thënë, une nuk e shoh që punojnë shumë mirë ka Akademia e Shkëndijës, se nuk i avansojnë fëmijët tonë, i marrin si talent shumë, do me thënë, rase kemi sillën një talent, a i është i mirë edhe mendoj që duhet luje, do me thënë, fillimisht gjirot e pare, japim shanse dhe pastaj, do me thënë, ke fëmija vinë dëshprimi. Këtë problematikë do të shofëm nese, pse ndodhë këshu. Nuk mjafton vetëm Shkëndija. Nuk mjafton vetëm Shkëndija. Nuk Renova mungon një dritë që ishë në të kaluar, mungon një Gustivar që do marë shutri, sepse, okej, do shkojmë, do e sjellë fëmijën tek ju, dhe kur do rritet, ku do luaj në kitë pare? Unë mendoj se Renova më shumë duhet të fokusohet pak ka akademia, kemi edhe lojtarë të cilët jemi në bashkëpunim edhe me Renovën, po më shumë me Shkëndijën, sepse dihet që është ikon, në kretë kemi ikon Shkëndijën. Mirë, ja, shumë lojtarë një ri, nuk është mjaftu shumë i mirë të Shkëndija, sepse kanë ardhë 60 fëmijë. 60 fëmijë, ashtu është. A duhet një alternativë? Jo një, për duhet edhe më shumë alternativë. Dhe këtu në qalojnë? Për të kishë në Super League, dhe me thonë fëmijët, për të avansu u duhet loja. Ne edhim që një fëmijë gjeneratës 14 vjeç, 15 vjeç, dhe me thonë i duhet loja, jo për të qëndru, dhe me thonë, në bankën rezerve. Vinë si talent nga një ekip e shpalur kampion, edhe në mund të gjej vetën, dhe me thonë, Kishkëndija, unë e shohë si problematik pak, jo edhe pak si politike klubit e në vazhdimësi. Ne si gjeneratë, tash këtë gjeneratën që kemi nëzirë kampion, kemi shumë lojtarë të mirë. Jemi në bisedime me Shkëndijën, dhe me thonë, për ditre lojtarë të cilët jemi në fazë të fundit, po tash edhe ne si klub, dhe me thonë, kemi disa para kushte për ofrimin dhe bashkëpunimin e klubit tonë Rinia me Shkëndijën, se me të vërtet edhe ne meritojmë të vlerësohemi deri diku, që sjellim, punim ato fëmijë, rrisim, i udhëzojmë në rrugë të drejtë edhe për një vit, dhe me thonë, mbas një viti Kishkëndija angazhim edhe japin dorëheqje. Ku është problemi, duhet, dhe me thonë, të shofim edhe ne në përgjithësi ku është problemi. Do një analizë kjo, a Elmedin, do një analizë të të thellë. Nuk është mirë fëmijët të ushtrojnë, të futën, të bëjnë gjithat hapë edhe një ditë të talent të dëshpruar. Përgjithësi akademit janë problem, edhe Gostivari, si që cekë, edhe Renova, po edhe Shkëndija është pak ma mirë, se këto mirë po përsëri, mendoj se... Këtu në këtë pikë Shkëndija ndoshtë edhe pa fajk, nuk them që organizimi duhet të... Ka një numër të matë lojtarëve dhe për atë arsye, ndoshtë nuk mund të pikasin atë talentin, e ndonjërit për arsye se ka numër shumë të matë lojtarëve. Të shë nuk duhet... Ju t'i ofroni fëmijët dikun, duhet klubët vinë, sepse ju i ndjekin... Kënë skautët e vetë, klubët shkojnë ndjekin... Kjo është i mirë, kjo do avansojnë, kjo do projektohet, kjo parasysh janë ca gjëra që... Të shejmë, mos drejtojmë vetëm gishtin ja kjo. Ashtu është. Në qofë se duham të ecim për para, ne duhet kritikat e themi në fëtyrë, ashtu si që i thashtë ato pak më herë. Natyrisht, duke i pranuar edhe ato që drejtojnë në drejtimin tim. Por, gjithsesi, uroj që këta janë tema që duhet të folur në vazhdimësi dhe uroj që të ecim për para, duhet nga dalë të futimi të kë volebolit, të thullomi aty. Elmedin, shne Elmedini të kë volebolit? Më faqë të ashtë i president që drejtojmë këshu, po një imi gjatë kohë. Jam i punësuar në Universitetin e Tetovës, jam drejtori qendrës sportive dhe për arsye se klubet funksionojnë në kuadër të universitetit, dhe unë drejtori qendrës edhe u bëra edhe kryetari klubit, menagjoj edhe me klubet, për arsye se në atë profesion njëmë. Gadaf,
Disa herë kam dëgjuar kritika, fatoni gazetar, fatoni zëdhënës të Shkëndija, fatoni në federatë, që shikon ky, i punuar, drejtori, presidenti, ndë një gjë qeter kje këshu? Edhe me tifozët, fatë me. Bësha ka, bësha ka. Gjithësësi, është problem i atyre që nuk arrit të gjenë vetën, sepse derisa po i bëm punët mirë, inshalla gjenë edhe një 10 angazhimet tjera, dhe tu japësh hakun punëve, pastaj që a thua njërëzit është... Realisht, ne nuk donat të përkushtonat kiqën a këtë gjdo dlëmej, do me thonë që nuk në atakon. Po, a, ty të dojgjë, sepse je edhe po, të volejbol dhe po, futbol. Po, po, e përtesë, unë jam përkushtonë, do me thonë, 100% kretë ke futboli edhe, po duke e marë parasisht që mos shuhët, do me thonë, mos dështoj, mos shkujnë ato fëmi kretë, do me thonë, ngelin rrugëve, ngelin e për telefona, e pa është arsishme, do me thonë që edhe pse drejtori, krijetari klubit, do me thonë Herullaj Bejbej, përshëndes nga kjo studio, ka bërë punën me përkushtim. Nuk ishte jashtë asaj profesioni, do me thonë hupte shumë kohë, shumë mund, edhe më në fund, do me thonë, dilte fajtor për çdo send. Tash une, që mirëm me sport, jemi të kësaj lëmije, shpresoj që do mundohana, sa do godo, do me thonë, kemi një rreth sportiv, do me thonë, duke njëzë nga kolega Gojel Medeniu, në vazhdimësi, që ato fëmi, do me thonë, moment që nuk kanë të drejtë të luajnë për klubin, e volejbolit të rinia, kategorit e reja të kalujnë një ekip parë, e jo të do me thonë të përfundojnë atë ke kategorit e reja dhe talon volejbolin. Ose të mundohen atë paktën të kishim, do me thonë, drejtimin e edukatës fizike, të kishim në fakultetin e edukatës fizike, ku të cilët për fatë këtë nuk kemi në gjinis fimrore asë një vajë si kam baru edukatën fizike. Ska, do me thonë... Pa që këtu vim të një problem tjeder. Duke i porositur që të vazhdojnë në fakultetin e edukatës fizike, duke i porositur që jo çdo kush që një servis, një sport, një veprimtari do ja dalë në fund, por thjesht përfitimet, benefitet do i marë, qoftë në aspekt të shëndetit, të trupit të shëndosh, e gjë. Tashi, universitetit e Tovës i merë nga ju vajzat për të luajtur në ekip parë. Por sigurisht që s'mund ta marë komplet gjeneratë, sepse ka edhe vajzat që prodhohen tek shkollë. Kemi këtu një problem tjetër që së dikush do të të merë me sport, me volejbol, për të arritur suksese kulmore, dikush do të të merë, sepse merët. E keni menduar ndo njerë aktivizimin e ekipit të parë, sepse universiteti, Shkëndija, gjithëse si që do ju marë juve ato më të mirët, sepse këshu funksionën bota e konkurencës. Por, qka bëjmë ata që s'ja në vlasë, si merë do të Elmedini? Ja, kemi shok, kemi mik, intervenojmë, por se merë do të. E keni menduar ndo njerë që t'ju jep një hapsirë, apo mendoni që mungojnë edhe të tjera klubat të nivellit, do më thonë nëse Shkëndija, universiteti kanë kuotën pak më lartë, diçka më poshtë që të ketë për gjithë kategoritë. Apo e vështirë kjo? Shumë shpejt, do me thonë, ishim në debatë, do me thonë, me profesorin, me trenerin, në ima bazi për këtë qështje, do me thonë që të fëmi, mos në angelin rogve, të angazhohen, ose drejt për drejt duhet me mbaj një mledhje me prindet, me sportdashtit, edhe me kretë, do me thonë, me komunën, ato si u thetësi, të shofin një alternativë se ne, për fatë të mirë, ne kemi kretë kushtet, do me thonë, i plëcojmë kretë kushtet për një... Këni palestrë në fshatë? Palestrë e kemi, do me thonë, palestrë e kemi shumë profesionale, do me thonë, me gjitha elementet, nuk mungon kur gjo. Ka në zemi e për dimrit? Kreti ka, do me thonë, është perfekt, do me thonë, mund të organizosh një ndeshje, do me thonë, ndërkomtare, pa kur farë probleme, është një palestrë me gjitha performansa, do me thonë. Është shumë e mirë, e kemi menduar që ta aktivizojme dhe klubin, do me thonë, ekipën e parë. është pak e vështirë se është e fshatë, po shpresoj, do me thonë, që edhe doja arimat. Për atë shkak edhe jëmë kyqë, do me thonë, me shumë këj volejbolit që mos në angelin rrugve, vajzave, mbas mbarimi, do me thonë, të pionerë, pionerë të ri, kadetë, juniore, këshu në vazhdim. Lëmëdim. Tu ka edhe një problem, që hargjimet, kur garojsh në kampionat me të rriturit, hargjimet në dhaja, janë edhe besoj se Tetov ka disa shkolla që me kategori të reja, meren mirë po, kemi bashkëpunim me ato, kur rriten... është pa përbalushme për ta? Pa përbalushme nëse nuk ke një sponsor. Ja, për shembul, Shkëndin, Meshkuj, Volejbole ka sponsor Kiperin. Neve nga përkranë Universitetit e Tovës në gjitha gjërat, shumicën e rasteve Universiteti në ndimon, palestrën, uthimet, lojtarët e uët, qëndrimi, ushqimi. Edhe neve që kemi ndimë nga Agencioni për Rini dhe Sport, në formë voucheri që e marim, me ato i mbulojmë shpenzimet e lojtarve, pagat. Për ndryshe, s'mund të egzistohet një klub. Nuk e cdot. Jo, jo.
Po mirë, si gjithë e vetën ty të volejbol? U kyqë sepse i punësuar aty, u këtë ndimon që i gjatë në sport, merë vesh realisht nga sporti, nga organizimi, e kishe vështirë sepse realisht në kokën të ndë disi orientuar të ka futbolë? Deri e kam kryi fakultetin e sportit edhe kam pas lënd volejbolit, e marë vesh pak mirë po... Kërë notë e ke kalu volejbol? Në. Nuk e mirë ke vesh pak, mirë po, nëse s'ta kanë falë notën të i, mësë përët pak. Jo, edhe profesor Miftar Ziveri ishtë profesor i Lëndës. Me nëndë, me notën nëndë, nëse s'është e falur nuk është pak, gjashta është pak. Po më shumë jam si menagjimin e klubeve, smirem me formacionet ose me kemi trener. Po në menagjment lëndë s'ke patë menagjment? Jo, s'kam patë. Ate kam pre balistëve. Oke. Si e gjithë e vetën aty? Po mirë. Tash kemi hapur edhe kategorit e reja të këmesh, kujtë se kishim vetëm të këvajzat, për arsije se volejboli njifet ma shumë si sport i vajzave. Tash edhe të këmesh kujtë kemi kategorit reja, po këtë vit filluam edhe me moshat e reja, më shumë volejbol, rekreacion, 7 vjeqar, 8 vjeqar, 6 vjeqar. Sa për të mbjellur dashurin për këtë sport? Miren me sport, të rinia të meret me sport, edhe pse në të tof, ki brumi rrit, a themi, generatat e reja që kanë kryer sportin, janë edhe klubet basketit kanë hapur, klubet atletikës kanë hapur, disa klubet atletikës, disa klubet basketit, edhe mendoj se është, ka fillu rinia të meret me sport. Një qartë, Gadaf, pandemija, sigurisht që pak në shashtrisi, të themë këshu, por nga në qeter pak edhe në hapi sytë, se për të drituar sytë tonë ka vlerat e vërteta, si që është familja, si që është realisht në shakat, atëm për kjo në ndodhe gjithve, u njëftuam me shpit, jo të njërit tjetërit, po edhe me salonet tona, sepse do të akomi me miqë, do e bëm në restorant, do bëm një dasëm, një me vlut, do e bëm në restorant, dhe shpit u bën gjitha të shpit, gjitha të kultu që u zbrazën, këshu pak realisht u kësim. I shpizum ato hapsira që s'kemi hi ras njerë, ndodhë në shpit nuk hinë. Kësim, base dikush edhe të razoj plurin në për ato vënde, dhe kjo është një kritik duke njësën nga gjithë ne, por u par njërzit që sporti apo nevoja e fëmijëve duhet të dalë. Tash një gjë që kam pa pikrisht në vendin tim, duke parë që fëmijët u orientuan shumë tek telefonit, tek celularët, tek mbyllja, dalja e Motimira, pranvera, klubi i futbollit, mërgimtari, ku stërvitet, shkoi numri i fëmijëve u rrit shumë, do të thonë, sikur prindet sensibilizohen dhe bien në mend, sepse po ti lusësh ty, u kaq të paguaj shpenzim. Ta shepan aman mere, ushtua ndodhe kjo edhe të ju qoftë në futbol, qoftë në volejbol, dhe një farë mënyre qoftë edhe mjekët që po japë një mesaj shumë qarë që larkë celularve fëmijën, sepse po shfaqen probleme shumë serioze, është më shumë serioze se sa neve në mërë mendja mere celulare, që të mos gratë tona. Ta hekesh nga sejtë, do betër mos pëngore. Në modre dhe se ka pun, ta hekesh nga fjura, ndërkohë të dalin probleme të pa imaginushme. Rritje patë, dhe me thonë patë edhe në volejbol edhe në futbol, dhe me thonë patë rreqe drastike, dhe me thonë numri ka rrej, dhe me thonë jemi afër 70 vajza kemi, dhe me thonë që ushtrojmë. Ai numër ka qenë, dhe me thonë fillimisht, themelimi i klubi ka qenë, dhe me thonë me 15 vajza kemi fillohë, për fatë të mirë tash numri a rrit, njëtë në gjohë edhe në futbol, dhe me thonë pandemija i patë ato të mirat edhe të këqijat e veta, po më shumë besu që fëmijët nuk mundet të mbahen të izoluar, fëmijët duhet të jenë në angazhim, fëmijët sa më pak dhe me thonë të jenë të kyqura në për telefona, në për kompjutera, e këshu me rath. A ka fëmijë që nuk ju angazhojnë, ka shumë fëmijë, ka edhe te për fëmijë, dhe me thonë, unë i shotë arsishme që gjdo fëmijë duhet të miret me diçka, me dëni sport. Kam lexu një artikull diku në Hollandi, dhe me thonë një fabrik, roba qepës, diçka ishte, dhe me thonë, e kishte palestën sportive dhe me thëmë në katin përdes, që vetëm e vetëm që ato të cilët, kone pushimi që i kënë kishin edhe një orë shtes, dhe me thëmë vetëm të miren me sport, që mosërin dhe me thëmë gjithmon ullur, varur, po pa që të miren me sport, e duke e marë parasisht që në fabrik ka një palestër sportive, ne që e kemi palestërën, e kemi të mbilë, dhe me thëmë në mrazër. E shoqë, prindët, familjarët, kretë duhet, dhe me thëmë,
në qohen nga gjumi të angazhojnë fëmijët, mos i mbajnë fëmijët, do me thonë të shumë të izoluar në për shtëpi. Jo se nuk din kur gjo, jo se cili fëmijë ka predispozitat e vetë, do me thonë se cili fëmijë ka talentin e vetë. Për ku duhet të agjojmë talentin, do me thonë njerëzit adekuat duhet të punojnë atë. Ju keni pat raste të tilla, unë kam pa fëmijë që nuk vrapon në mënyrë të drejtë. Ne dim çaj s'do bëhet futbollist profesionist. Por kur shikoj ndryshimin që ka pasur brenda disa muajve, unë thëmë, ja vleti gjithë shka, sepse ajo është socializuar, një fmi që i mbyllur tërsisht në vetë vete sot fletë, në baset dinë edhe të ngacmohët, sepse është mosha e ti për të ngacmohër, ne duham të i bëjmë së robota, mos këtë, mos këtë, mos këtë, dhe është sporti, Elmedin, që të nxjerrë ato anët pozitive. Fatmirësisht, pas pandemis, ne kemi afro me gjithë ekipin e parë 200 fëmijë që 200 sportistë që janë te Universiteti i Tetovës. Pas pandemisë. Çdo e keqe e ka një të mirë edhe kjo pandemia na shkundi mirë. Na shkundi mirë edhe filluam të merremi me sport pak më tepër. Po mirë, po kjo pjesa që thash për punën e kulltuçëve vlet edhe për ty apo? Jo, unë rri më shumë. Ai ke pat më kohë. Mirë vëlla, nuk them vetëm për ty, miqësia gjëra. Na ka ndikuar shumë. Domethënë, nuk kishim sut të qëndrojmë shtëpi, e kishim shumë problematike, domethënë, mbas angazhimeve, trening, kompon, trening, edhe pastaj prap të qëndrosh në shtëpi, domethënë, kishim shumë problematike tërë ditën të jemi në shtëpi. Ka mbetur ca gjëra tash ndryshe nga para pandemisë. Po, i njofim shpes, ma me. Në kemi pa më shumë kohë, në kemi pa më shumë kohë. Dullë e batuta, më herët e thonim për kur s'kish internet, a? Unë dalë interneti dhe s'kisha të shbëj, qëndrova me shpis të ishin njërës të mi. Tash në bëri kjo punë pandemis, naturisht duke u socializuar në tërsi larkë shakat, sepse shumë njërës kanë patur e kanë vojtur, shumë njërës kanë humbur të afërmit e tyre, dhe ne zdo mënd që po socializohemi me se cilin për tyre, por naturisht në aspekt personal, duhet të theme dhe unë, që thjesht unë atë institucionin familje, më të vërdet, më së këshëndodhë pandemija, në basë se nuk më këshëndodhër kjo reflektim personal që i bëra vetë vetës dhe që vazhdoj të ambaj, sepse të fundja një ditë nuk do jemi dhe ajo që do mbajt me të është koha që kalujmë bashkë. Njëte, kom edhe njëte në gjodhë, me tonë, është në vërdet edhe fmit, ke ajo harmonia, egzimi ke fmit, dhe me tonë që je gjithë kohën i përkushtuar ke fmit, ndikoj, dhe me tonë, shumë ndikoj pandemija në të drejtime. Që jemi bashkë, kjo të regon që i kemi dashur shpisë, sepse ndryshet do ndash, nëse nuk ndam në pandemi, nuk ndodhë kur. Mirë, Elmedin, Gadaf, do të të kthej prapa, po flasim për klubin e volejbollit Rinia Negotin. Kur u formua, si u formua, e kujt ishte ideja, sa viti i bëri? Klubi i volejbollit Rinia ka afër 6 vite gjysë, dhe me thonë që a themelu. Si iniciator, si sportdashës ishte një katundar që dënë shumë sportin, dhe me thonë Njazi Salejo, e përshëndes Njaziun, për këtë iniciativ të cilën e pashkë me Naimin, profesor Naimin dhe profesor Florentin, gjithashtu ka qeni kichur fillimisht ke shkolla e volejbollit, që morën iniciativ, dhe më thëmë, për themelimin e klubit të volejbollit në një fshat, si Negotina, dhe pse është fshat shumë i madh, po ishte e rëndë, dhe më thëmë, për ta fillohu, gjdo fillim është i rëndë, po dalë nga dalë, dhe më thëmë, me iniciativ të krijetarit të klubit të atëhershëm, dhe më thëmë, ishë krijetarit Hajrolla e Bibit, ku gjdo gjo ishte në vendin e vetë, edhe ajë që farë ka bo, ala është, dhe më thënë, gjdo gjo edhe një mungesë një topit nuk është, dhe më thënë, kretë janë, mjetët janë kretë profesionale, edhe duke filluar vitin e parë dhe vitin e ditë, vetëm me, dhe më thënë, me seanca stërvitore, me loja ndërmjet veti, dalë nga dalë e pam që fëmijët rriten në volejboll, edhe morëm iniciativ me mbledhje me prindët, edhe e registruam klubin, dhe më thënë, klubin e volejbollit Rinia, edhe pas asaj, dhe me thënë, ka afro 3 vite gjithë që ne garojmë në ligën e fëmijëve të volejbollit, edhe shpresu që nuk do ndalim e këtu, do kontribujme edhe më shumë që këj klub, dhe me thënë, të arri deri të në ekipën e parë, dhe me thënë, ku krejtë e sinojmë, e ceka edhe më parë që ato fëmijë mos ndalen këtu,
mos ndalen vetëm këtë kategoria, kategoritë e reja, po të ecin para, do të thonë të avansohen, edhe pse mos përfitojnë, do të thonë nga volejbolli. Si kanë dhënë shumë mund, dikush ka dhënë shumë mund, po dikush kanë e hudhën edhe për shumë pak, do të thonë. Jo, do të thonë nuk merr vesh, nuk jo i kiçur ka jo drejtimi edhe të anashkalojnë. Edhe pse interesimi duhet ta cekë edhe kët i prindve nuk është shumë i madh. Për fatkeq, do të thonë kët e cekë e them se nuk është shumë i madh, mungese kohës, do të thonë çdo kush arsyetohet se nuk kemi kohë. Jo, për fëmin duhet të kesh kohë. Do të thonë normal ne e dim se lojat luhen në shtunën edhe diellën e ka atë pushim. Po atë pushim më mirë është ta kalosh me fëmin duke shëtuar fëmin nga tribuna, se sa të rrish në kafe ose të ende shëndej e këndej. Nuk ka interesim të shumë të prindve. Shpresoj, do të thonë, ki mesazhi im nga kjo studio të shërbej, do të thonë si kritik që ato të angazhohen më shumë, të interesohen. Pa ndihmën atyre, ne nuk jemi kurrë gjë ke klubi, rasa ato nuk na ndihmojnë, do të thonë me çdo cent, mjafton prezenca ative neve na bën shumë punë. E shoh edhe kemi edhe në futboll të njëjtën gjë, do të thonë interesimi i prindve është shumë i ulët. Është për të të ardhur keq kjo fenomen. Po me vëzhallarët keni fol, pse provoni ata ndonjë xhumat ta bëjnë si. Për fat të mirë kemi edhe në krisi, kemi di vëzhallar, do të thonë di prind që ne kemi fëmijët aty. I përshëndes edhe unë, edhe janë shumë e duan sportin edhe ose bën një hutbë xhumat për vlerën e sportit në shoqëri. Do e provojmë edhe këtë. Do va përcjelli edhe këtë. Alvendin, po flasim për sensibilizim, po flasim për vetëdijsim, edhe çka ka lidhje është nëse një hoç nuk e kupton që ndarja e kohës, ku the ti për fëmijën të ndash kohë. Ti ndan kohë për të ardhmën o vëlla, se fëmijët janë ardhmë. Ardhmë jon. Dje sa mbyll syt ne ishim dje. Po. Ata që stërviteshim, dhe tash... Edhe hoxhallarët sensibilizohen me sportin. Ka Shkëndija kur u bë kampion, një vit, besoj se në Tetov, çdo xhami, çdo hoç, në hutbe, e kishte temën për Shkëndijën. Do me thonë, edhe ato e kuptojnë sportin edhe meren me rekreacion, me aktivitetet sportive. Ka kuptu se xhamati ju shkëket në stadion. Po, ka pasme... Ato kanë vetë një problem, mos i bënin ndeshjet në kohën e xhumas, apo në kohën e asaj, gjëra të tjera menaxhohen. Sa Almedin ju ndihmon Juve, po flas tash në cilësi të femrave, pasja prania e kështu shkollave si puna e rinis, për tërheqjen e talenteve. Tek e fundit nuk keni nevojë ta merrni një fëmijë nga Negotina, një vajzë apo Piroku ku i përmendi Gaddafi, thjesht e shikoni, e ndiqni, ai ka mësuar elementet bazë të volejbollit, do ta mam kur mbrin në një moment kur tregon shkatësi, atëherë sigurisht duhet të jetë ndihmë e madhe për klubet si puna e klubit. Normalisht është ndihmë e madhe se ka shumë 4 ose 5 shkolla janë Tetov dhe në rrethin që merren me volejboll, konkretisht me volejboll për femra dhe është ndihmë e madhe. Ne deri fund kampionatit këtë vit kemi luajtur me vajzat që profesor Namiku i ka nxjerrë si volejbolliste, edhe ato më kanë arritur një moshë ku nuk mund luajnë, të tërhiqen, po. Do janë të angazhuara me punë dhe aktivitete tjera. Tash kemi filluar, brumi jon ka filluar bëhet për të luajtë në ekip parë. Kemi disa lojtarë prej Habila Jetit, volejbollist me famë që është eminente to. Prej klubit ton ka disa volejbolistë dhe shpresojmë që në të ardhmen edhe më tepër dështohen, se shkollat gati 5-6 vite përgjithsi gjithë shkollat që janë hapur dhe tash mendoj se është ajo faza ku do fillojnë të hapin fruta në ekip pa. Qësere janë ambicjet e universitetit, dhe me thonë, përveç tash, kur jeni një fasë, jeni një fasë interesante, kur po rinovoni formacionin, dalë ka dalë vajzat që luajtë ndër tash largohen, keni një ambicje për titull, apo thjesht të forconi skuadrën të ruaj vendin në kategori? Ne jemi klub universiteti, nuk kemi edhe shumë ambicje, mirë po në krahasim me universitetet tjera, ne jemi një hap para për arsye se kemi klube në të di kategorit edhe të femrave edhe të meshkujve edhe garojmë ligë parë. Kjo është një avancim i madh për ne si universitet edhe për ne si klub. Të keni një stabilitet. Venar, Shkëndija, universiteti,
Kjo duhet tjetë ajo shigjeta që po ga jep një po prinderve që tamam do të shtroj, do bëhet se ka ku shkoj. Të kesh në të top di klube, pa për jashtuar edhe klubet tjera, nuk është pak. Shif, është si alternativ shumë e mirë, do me thonë, për ato vajza edhe motivim shtes, do me thonë, për vajzat të cilët do kalojnë nga kategoritë e reja që të luajnë, do me thonë, klube profesionale, si është universiteti që garën ligën e parë, edhe Shkëndija, është shumë e mirë, do me thonë, për rrethin tonë, edhe për ato fëmijë që do kënë një pikë synim, do me thonë, të arrijmë synimin. Unë e shoh se ka angazhime edhe shoh që interesohen, dhe me thonë, se çfarë do ndodhë pas asaj të cilët ne do mbarojmë këtu, dhe me thonë, parashtohet kjo pjeqe nga vajzat, se a do të ngelim ne, a do të alon volejbolin, a çfarë do të bëhet me ne, dhe me thonë, ne kemi haskë kjo pjeqe, edhe tash, duke pa në parasysh se është shumë aktiv, dhe me thonë, volejbolin të tofë, ne kemi, dhe me thonë, si stacion, dhe besoj dhe shpresoj që do kemi bashkëpunim të mirë edhe me Universitetin e Tetovës, edhe me Shkëndijën të cilën ato talentet, tash nuk mund të kretë, po sa do ku dohet një, ne si klub, dhe me thonë, klubi volejbolit Rinia, rase një nga kalon, dhe me thonë, të luaj në ligë të parë, në Universitetin e Tetovës apo Shkëndijë, për ne është sukses, dhe me thonë, edhe shpesoj që të arim, mos jetë veç një, por edhe një rase është, për ne është shumë sukses, dhe me thonë, si klub fshati që të arim, të nëzjerim një volejboliste, të luaj në nivele të larta. Po universiteti, ka ndo një sistem, për shembull, nëse vinë një vajzë, regjistrohet në Fakultetin e Edukatës Fizike dhe ndërkohë vijon të luaj për universitetin. Ka lehtësime në aspekt pagesave? Po, normalisht universiteti u amundson gjithë sportistëve që kontribuojnë për Universitetin e Tetovës, studimet i kanë nga Universiteti Falas. Për arsye se ato janë një pikë që universiteti i bën një reklam universitetit me që e veshin adres që kontribojnë për universitetin në aspekt sportiv. Shkose, bukur, do të kap këtë pjesë këtu për gjithë ju që keni përfunduar tash shkollat e mesme. Jemi duke jetuar në një krizë globale, dikush, mbase nuk gjen kushte ku të vazhdoj, dua të vazhdoj, fëmija im nuk gjen kushte. Universitetet e Tovës, futu orientohen një sport, me shkujt femrat, po flasë për volejbol, kontribua aty dhe të shado nga gratis që të shka. Normal të mësosh, nota dhe i marrësh me mësim, a? Vetëm luaj volejbol dhe studio gratis. E thash mirë? Mirë. Në mërëm i vesh pak më vëllë për të. Por është diçka vërtet që është një mundësi. Realisht, në këtë krisë është një lehtësim për çdo prind. Për edhe atët të negotinë, o vëlla? Po. Fute vajzën nëse jo si vjetë në modë vitin tjetër, letë ushtroj, letë stërvitët, jaku e kënë universitetin. Normalisht edhe... Iqë mos bëhet volejboliste kulmore, mos fitoj asë një titull, i bëri studimet gratis, nuk është punë e vogël, ajo. Për edhe unë një bëj apel të rive, maturantëve, se nga para tre viteve, Ministria Arsimit e bëri që në klasësat e ulta të kenë arsimtar të edukatës fizike. Jo arsimtari gjitha lëndëve të japë edhe edukatë fizike. Do dhe në do gjesh punë edhe pasit të përfundojsh studimin. Edhe ka munges të arsimtarve të edukatës fizike në për shumë shkolla. Ja, teke ceki edhe kolegu. Edhe bëj apel që të vinë të studionë kulturë fizike, se pas 4 viteve e kanë edhe punën garantuar në shkolla. Qa thumër la sa i bukur doli kjo muhabeti jonë, bën sport, studio gratis, puna të përret. Puna gati, si s'ka të ardhë me vendimin, ha, Gaddaf? Nuk është edhe asë zi. Okej, shkojmë keqë, po ndryshojnë gjërat, po rritet standardit, por me pak sakrificë, ka rrugë dalje? Jo se s'ka, dhe me thonë ka shumë. Dhe me thonë për ato të cilët donë të punojnë të miren me sport. Jo vetëm me sport, në përgjësi me punë, ka punë. Dhe me thonë, unë nuk e pranoj atje, nuk ka punë, nuk ka të ardhur, nuk ka. Normal, ne që jemi të angazhuar. Ka krizë. Ka krizë, normal, punë ka shumë. Dhe me thonë, ne të cilët jemi të kyçur, dhe me thonë, nga mëndjesin trening, vinë regulohesh, shkon në punë, dhe me thonë, në arsim atje ku je, dhe me thonë, ku e kje primare atë punë, pas taj përsëri, në mbrëm një kje treningu, dhe me thonë, tër ditë një jemi angazhim. Dhe me thonë, rase donë, ka punë, ka angazhim. Po mirë, sigurisht unë, ndoshta s'ka lek, s'ka para këtu, se punë ka vla, sa hithurat kemi rrugët, po pasro dil, pasro rrugët. Jo, be, ka edhe para, po veç nëse donë, nëse... Po, po, ka realisht, ka, por duhet të orientohemi mirë. Ku shkojmë për para profesor, volejbol, futbol,
ka ndonjë mundësi ça mund të bëj shteti, ça mund të bëj arsimi që të shtohen edhe sportet e tjera që të ju lehtësohet juve të identifikoni një fëmijë të caktuar ku ta di unë gjatë një lëndë tregon shkatësi për sporte individuale, qoftë mundje, qoftë ku ta di unë ping pong valla, nuk është një sport që të sjell shumë të ardhurë. Por kur smerresh me asgjë, kur ke një punë tjetër, pse mos jesh kampion i ping-pongut, a? Ne kemi plot që din të luajnë ping-pong, biliardo dhe nuk e marrin hapin vetë që të futen profesionalisht në këtë. Mund të bëhet diçka në këtë drejtim. Mund të bëhet vetëm me kuadra, domethënë, patjetër që janë të kequra, domethënë nga fillimi, nga cikli i ulët, të ketë profesor të edukatës fizike, ashtu më lehët, domethënë kanë më të lehën që të gjejnë shkatësitë në nxënësve, domethënë vetëm se duhet shumë punë, domethënë duhet punë. A punohet, nuk punohet shumë, domethënë. Por fat keq që shkollat, domethënë përgjithësi krejt shtetin, Maqedoninë, domethënë unë shoh si mungesë, nuk ka demotivim total ashtu, domethënë. E dim që kemi mungesë nxënësve, domethënë nuk mirë nxënësit me sport, kemi mungesë në për klasat ashtu të nxënësve, të cilët migrimi është trend ikin domethënë nga ky vend, edhe sportin as që duan ta ndëgjojnë domethënë, lëndën e sportit unë do ta ceki që puna unë ku janë domethënë në gjimnaz, në shkollën e mesme komunale Negotin. E shoh që para 4 vitene kemi qenë në finale të futsalit. E tash unë hasëm me një problematiku, nuk kam 7 fëmijë me bo një ekip futsalit, dhe me thonë. Duhet të cekin nuk ka djemë, dhe me thonë, shumë munges djemëve kemi, dhe me thonë, më shumë vajzave që janë në shkollën tonë, edhe nuk ka djemë të cilët miren me sport. Kjo është një problematik shumë e madhe. A i ka rritë më viti parë, dhe me thonë, shkollë të mesme, por nuk ka gjemë që mbiren me sport. Dhe me thonë, ikin nga angazhimi. Angazhimi nuk jemë su, dhe me thonë, me angazhimi. Veç ative të cilët e shofin rrugën që mendojnë që mund të rrinë diçka, thash që i kishim ne në për klube si Shkëndija e Merath, tjerët nuk ka, dhe me thonë, shumë pak, dhe me thonë, njën të interesuar për sport. Uroj që kjo të ndryshoj, sepse e them, kur kam nisur, kur kam stërvitur edhe unë fëmijë, gjithmonë thoja, nuk vini këtu për të bërë futbolist. Primarja është që të dish të pranosh humbjen. Primarja të dish të shtrinjsh dorën. Socializim. Të bësh më i socializuar. Më pas, gjërat zhvillohen vetë, dhe jo gjithë të bëhemi gazetar, presidenta, drejtora, se cili ka vend për gjithë. Gjithsesi, dalë nga dalë, përshkojmë edhe në fund të minutave, një bisete këndshme dhe që kam akoma shumë mirë nga regjia që po më kujtojnë dalë nga dalë se ku kemi prekur me minutat, po pa ju hyrë në hak, mos kemi lënë diçka pa përmendur që keni dashur që shtoni, keni dashur do një dedikim, mos e mbyllim, pa ju thënë, apo i konsumuam të gjitha. Dedikim të rritë meren me sport, dhe to ka... Gjdo loj sporti është funksion me tenis, me basket, futbol, volejbol. Unë kam një gjë që s'dua t'ju ta zgjas më abetin që gjatë gjithë kohës që po ju ngacmoj, më vjen në kokë noti, që është shumë i shëndetshëm edhe për rehabilitim. Mos futëm edhe të gratë pas lindjes, një është një temë në vete dhe e kemi një mangësi për ndoshta një temë tjetër. Kemi mangësi për arsye se s'kemi pishinën të to. Munges pishinave. Të brona katërt. Si thonë. Janë prish ato, prej vërshimet, kur ishin edhe mos, janë funksionën. Por fatë keq, jo edhe noti, po edhe pse tenisi, pse handballi, du më thonë, shof dikun në Gostivar, mundohën pak të promovojnë handballin, po kanë shumë ngecje, du më thonë, përgjithsi ka shumë problematika. As kusht as një prind nuk e kapë, zhvillimin e aftësive motorike dhe të mënduarit të shpetë sportin e handballin. Sportin e handballin, të shonë një sport shumë atë. Do bëhet handball, atë do fitoj. More fute handball, do mendoj më shpetë, do t'i zgjith punët e shpijis më shpetë. Në market do gjindet më shpetë, do i gjej artikuit. Handballin është shumë sport atraktiv, dhe më tonë. Vërtet është shumë sport atraktiv, për fatë keqë këne nuk promovohet. Edhe basketballin njët ku kolegu ju a Bilali më ka parashtu një pjeqe para disa vete, për në thëmë, pse nuk të formoni klub basketboli? Përgjegja ishte se nuk mundet edhe futbol
edhe në basketbol. Po, ja ku arrit, ata është edhe në futbol edhe në volleyball u kisha, do me thonë. Po, e pa është vetën që në basketbol shumë më vështirë. Shumë më vështirë, edhe pse kushtet i kemi, edhe buja apel nga kjo studie që ora se dikush nga Rethina është e pëlqen basketbolin, ka një uri për basketbolin, mund të, të jap një ndihmë që bashkarisht mund të ndihmoj. Duhet vullnet, Gadaf, vullnet, duhet vullnet, sepse edhe, nëse ju keni volleyball, le ta bëj Piroku basketbollin, le ta bëj Gradeci. Gradeci Dobridolli që është më i avancuar në sport edhe Dobridolli në sport malor sepse kemi malin në këto gjëra, skim, presidenti nuk undahet skive, këtu duhet të preki për fund. U bë natyrisht meritat më dha dhe drejtorit Avziu. Adem Avziu. Por gjithsesi edhe këta çunat e ri vërtet bën një punë shkëlqyeshme. Kodra Friday. Ja, u ndryshoi pikpamja e kodrës diellit realisht. Pak reklam dhe opa një gjallëri. Normalisht reklama është pika e parë. Edhe këtë vit ka patur turist shumë kodra diellit, edhe pistat kanë qenë shumë më të rregulluara, më të përgatitura, plus edhe një pistë u shtua ndriçimi skimi natës. Po, të mamë aerodromi. Edhe këtë vit ka qenë kthes edhe për kodrën e djelit. Më i miri në shumë vitet e fundit. Do shtë dekada. Se më mbaj mend, une sezona më e mirë kjo ka qenë. Qartë. Normalisht kodra free ride, ti përshëndes, se i kam edhe shok ato. Unë aty doja të të nxjerë mua betin të ashti i përshëndesin çunët vërtet kanë bënë një punë shkëlqyeshme dhe ne ju kujtojmë edhe verës edhe kur djeli skalën pik bore apo një të bore, natyrisht kanë bënë një punë shkëlqyeshme dhe unë jam shumë entuziazmuar me nxi po pres, natyrisht ne gjithë po presim verën për të shijuar gjithë këtë pushim, por dimri besoj që do jetë edhe më i nxehtë në thojza e them, sepse këta çuna janë përgatitur, ne kemi gjithë një përvojë më tepër, edhe unë në përmes të emisioni e di se ku duhet të godas, ti e the që marketingu është numër një, dhe gjithë këto njerëz që provoj unë t'u jap hapësirë këtu, si nuk gjetëm valla ta shtëm edhe këtu marketingu, sepse ne çalëm në gjitha drejtimet, çalëm dhe prandajim këtu. Presoj bëhet më mirë. Apo, inshallah bëhet. Normalisht prej shtetit duhet ndihmoj si pikë e parë, se ja bëjmë krahasim me stadiumet e Shqipërisë dhe shtetit këtu Maqedonisë. Ka nikur goxha lart. Shqipëria në çdo qytet mund të luajë ndeshje evropiane. Luhet në Laç, luhet në Durrës, në vetëm Shkupin. Çfarë? Edhe aty po grumbullohemi gjithë, edhe aty ka shumë mungesa. Mirë. Gadaf, kishe të shtosh diçka? Jo. Ju falenderit njerë për ftesën, ishë knatësi që isha pjesë këti emisioni edhe pse për herë të parë, dhe me thonë janë në emision. Debuton. Debutimin e kam sot. Mirë, po them që ishë debutimi sukses. Shpresoj ashtu, dhe me thonë vlerësimit, notimi, shumë mirë, dhe me thonë shumë rahat, dhe me thonë ju përshëndes, respekt shumë për te. Falenderit, ishë knatësi, të falenderit për kohën që ndajte. President, falenderit që ndajte kohë për që më në fund në Sport Mania. Falenderit për ftesa. Për ftesën e kam përsëritur shumë gjatë. Ju e shikues të nderuar, ju falenderoj që keni qëndruar bashkë me ne, vërtet edhe mua më vjen tamam një freski, ndrimi i temës dhe volejbollit posaçërisht në vende si puna e negotimit së Vrapçishtit, mes gostivarit dhe Tetovës, natyrisht pa në shkaluar edhe Universitetin e Tetovës dhe atë porosin që e tham që duhet të përsërisht në fund për gjithë ju që keni përfunduar, për ju maturant, që keni shkatësi, aftësi, është gratis, ba. Bëni studimet gratis, vetëm futeni në sport, kontriboni, ju se pas shkatësi nuk bëhet gjë, dhe më pas mësoni, studioni, ecni përpara, ju uroj shëndet dhe të takohemi sërish në të tjera emisione sportive, këtu në televizionin Shenja, mbetemi në përshëndetje.